Sa i lezër që le, le një fëmijë të bëjnë së duan, po. Le të bëjnë së duan. Dijo, bashkim. Urdo. Atife, Atife. Hanife. Hanife, më falë. Sa vite keni që jetoni këshu? 13 vjetë. Ja, 13 vjetë për 13. 13 vjetë. Dhe ti bashkim ke qenë pjesmarrës e luftën e Kosovës më UÇK në vitet 99. 98, 99, fillimit krejt. Dhe shpëtove gjansë dhe mund t'i kje, dhe mund t'i ishte, vrara. Si që vra komandanti jotë. Exakt. Që të mbeti ndorë. E, mbeti ndorë, bashkë me kolegë, shumë kolegë, edhe plus edhe shumë civila. Dhe unë jam gjallë se të me i plumë trupë. Tani, më mirë të kishe vdegu në atë kohë? Më mirë në atë kohë se sa me vujtë, sa që këtë vujtje që kam. Më mirë e isha bileti kush, më kishte për milullet e kryt, të voli. Më mirë se këtë vujtje që kam sot, se jam i zoti me një me bukë. Jo po atë vetë, s'kam që me thonë realitet, ishte realitet. Sofi, ajde pak se më duke se duan thonë diska kalamajt. Më duke se më bëjnë me mërzit, do. Mërzit. Shë mërzitu? Po. Pa, që të thuas? Kuzo? Që të të e bëjnë? Më i lezeshëm, të madhë i djebë. Lindi, folë me dojen. Që të më fërë, që të më fërë. Dojës, mirë mërëma, thuj dojës. Mirë mërëma. Si i kemëri dhe njërë më thuaj që i kanë? Arlind. Arlind. Po. Tani ti si e prijeton këtë lotë e babaj që i qanë këshu? Unë i prijeton sepse babaj i me ka plumbi në këmp dhe nuk mund të dalë të mbjellë kana që vetëm në naime me karosën time. Sepse kjo mund të dalë të mbjellë kana që se ajo është shumë e fort dhe do të bëtë e fort. Si është me shpirt dhe me zemër. Ta më bobe t'i këndonë. Arlind Gjiganti. Ta më bobe t'i këndonë. Një big up për kalamajt e bashkimin se i ka të paparë. Gjiganti.